Rikthehemi në studio me mysafirin tonë të ftuar, antarin e Federatës së Atletikës së Kosovës, Adrian Mazreku. Mirëmbrëma Adrian, mirë se erdhe. Mirëmbrëma, mirë se gjeta. Nesër fillon edhe gjysmë maratona Prishtinës 2019. Si ka shkuar përgatitjet deri më tani dhe si janë duke shkuar? Po ne tani sapo erdhëm nga vendi i ngjarjes ku tani edhe zyrtarisht ka përfunduar regjistrimi i atletëve, do thotë në ora 20. Ka përfunduar regjistrimi dhe tani do të futen në sistem të gjitha ato të dhëna që nesër prej orës 10 të jemi të gatshëm me sistemin elektronik që do të bëhet edhe matja. Të gjitha përgatitjet teknike që është dashur të bëhen tani më janë bërë dhe Federata Atletike ne si këshill organizativ kemi filluar të numrojmë mbrapa orët e mbetura dhe gjithçka tham është gati dhe në pikën më të lartë të mirë të mundshme, pasi që siç dihet kjo është garë ndërkombëtare dhe është viti 19 që organizohet me radhë. Një epitet të tillë ne e kemi qenë nga viti 2001 ku kemi filluar të organizojmë, por në vitet e mëvonshme dal nga dal kemi marrë edhe lejen apo licencën e organizatës për licencimin e shtigjeve të atletikës, ku pastaj disa vite më vonë ka pasuar edhe njohja e këtij shtegu nga Federata Ballkanike, Evropiane dhe ajo botërore. Ku siç dihet në vitin 2017, po në këtë shteg është mbajtur edhe kampionati ballkanik i gjysmëmaratonës dhe që tani nesër do të mbahet për herën të 19 dhe mendojmë që vitin e ardhshëm, do thotë në 2020-ën, kjo garë të shëndrohet në maraton të plotë. Na tregon më shumë rreth ndryshimeve të maratonës se si vjet me ato të mëparshme. Po nuk ka ndonjë ndryshim të madh, do thotë në aspektin teknik, sa i përket shtegut, nuk guxon të ndryshohet asnjë metër e shtegut, sepse thashmë herë që shtegu është i licencuar nga Federata Ndërkombëtare e Atletikës, do thotë nga një organizatë zyrtare për licencimin e shtigjeve. Edhe për vitin e ardhshëm ky shteg e ka licencën, prandaj nuk guxon të ndryshohet as vitin tjetër. Ose nëse ndryshohet, duhet prapë të rilicencohet nga ajo organizatë dhe do thotë në këtë drejtim sa i përket shtegut nuk mund të ketë ndonjë ndryshim në kajet e rrugës. Mirë po ka risi, sepse çdo vit atletika jep mundësi atyre që dëshirojnë të garojnë, që dëshirojnë të tregojnë veten, të masin forcat e tyre njëherë me vetë veten, sepse është vetëm atletika që jep mundësi çdo kujt pa marrë parasysh moshë, gjinie, feja, apo komësia, apo diçka të ngjashme, të gjithë mund të garojnë së bashku, të gjithë mund të luftojnë me vetë veten, me njëri tjetrin. Kuptohet fjalën e tyre kryesore, thonë atletët e lehtë të cilët merren me këtë sport, mirë po masovitetin, numrin, atë që kërkojmë edhe ne të rritet nga vitin e vit, do thotë atë bëjnë ata që merren më tepër me rekreacion, se sa ata që merren me që kanë profesion atletikën. Sa pjesë marrës janë parashitur deri më tani në gjysmë maratonën e Prishtinës? Po tani sa po mbyll regjistrimi, ne presim edhe disa lista që i kemi të atletëve që janë paraqitur me elektronik nga shtete të ndryshme, sidomos këtu nga rajoni, që ata kanë mbri ose mbri në këto orë të vona dhe pritet të ikon ka mes nata të dim numin e sakt, por ne jemi të sigur që shifra do të kaloj 1000, kështu kemi qenë zakonisht edhe vitet të tjera. Ka patur vetë që kemi qenë deri në 1600 pjesë marrës, kuptohet me atë kategorinë e moshave të reja. Nesër është edhe regjistrimi i moshave të reja, do të thotë në moshën 16 vjeç, në distancë 2 km, që edhe me atë regjistrim kur do të bëhet nesër, ne jemi të sigurt që kjo shifër do të arrihet sikur që ka qenë vitet e kaluara. Nga cilat vende shqiptarë të diasporës janë paraqitur me për këtë garë dhe nga cilat vende të tjera të botës janë paraqitur për këtë garë? Po dim se kjo garë ka tani më një vlerë, ka një traditë dhe të gjithë shqiptarët kudo që janë që merren me atletik, po edhe ata që e kanë për rekreacion, kemi shumë nga trevat shqiptare, kuptohet nga Kosova, Shqipëria, shqiptarët e Maqedonisë, Lugina, Preshevës, Mali i Zi, por edhe të gjitha shtetet përreth, pa më parasysh çfarë komësie kanë, janë në numër të madh të paraqitur atlet elit, po themi, vinë nga Kenia, Maroki dhe disa shtetet të rajonit, si Hungarie, Maqedoni, Mali i Zi, Bulgarie, shtetet e tjera, Turki, dhe presim që nesër, në bazë të asaj që shihet, sa kemi parë ne deri më tani që janë paraqitur atlet, dhe në bazë të rezultatet e tyre që ne i shohim dhe bëjmë një krahasim, edhe kushtet atmosferike do të jenë të mira nesër, tipike për një garë të nivelit të tillë,
shpresojmë që të ketë edhe ndonjë rekord të ri të shtegut, sepse konkurenca nuk do të mungojë. A kemi pasur buxhet të mjaftueshëm për këtë gjysmë maraton? Po dihet që gjysmë maratonat ose maratonat e tilla sa më shumë të ketë buxhet është më mirë, sepse mund të rriten edhe shpërblimet edhe mund të rritet organizimi i këtyre garave. Ne nuk kemi qenë keq asnjëherë, duke falendruar Ministrisë për Kulturën e Sport dhe shumë sponsorëve të ndryshëm që i kemi, që të mos i përmendim më herën se dikon mund edhe ta harroj, por janë disa sponsorë që vazhdimisht e kanë përkraqën nga fillimi, por vendimtare dhe ajo që ne ka përkraqën më shumë të është Ministria për Kulturën e Sport, që deri më tani nuk kemi pasur asnjë problem sa i përket financave. Kuptohet që është mund, duhet punë për të arritur deri këtu, për të bërë një garë ndërkombëtare të nivelit të tillë, për të sjellur atlet të nivelit që vijnë në këtë garë. Prandaj ne jemi duke u përpjekur që në vitin 2020 e tham të bëjmë maraton të plot, këtë gjysmë maraton, që do të jetë një sfidë për ne, sepse maratona plot kërkon një kosto shumë më të lartë, kërkon angazhim të një stafi shumë më të madh, por jo vetëm të ne si profesionistë atletikës që merremi me këtë sport, por edhe në përgjithësi të organeve shtetërore, sepse duhet bllokuar një pjesë shumë më e madhe e qytetit, e komunikacionit, duhet të na mrekuptojnë qytetarët sa më shumë. Dhe unë nga këtu shfrytëzoj rastin të bëj një apel qytetarëve për nesër, se që nga ora 9:30 deri në ora 13 të kenë kujdes që të mos dalin shumë me makina, mos ta pengojnë garën, sidomos në këtë pjesë ku zhvillohet gara. Do të thotë do ishte mirë që në atë kohë ata të dalin ta përkrahin garën moralisht, edhe të ndihmojnë me gjëra të ndryshme, me ujë, me diçka të ngjashme, edhe pse kemi stacione freskimit çdo 3 kilometra. Mirë, po është e mirë sa orë që qytetarët nesër të mos lëvizin me makina, sidomos në këto pjesë ku do të zhvillohet gara. Si janë shpërblimet për këtë gjysmë maraton? Shpërblimet i kemi ato të viteve të fundit, do të thotë mund të them se jemi me shpërblime më të mira në rajon sa i përket gjysmë maratonës, sepse dihet shtetet e rajonit i kushtojnë rëndësi maratonës së plot, por ne pasi që nuk e kemi maratonën të plot, atëherë me gjysmë maraton që kemi, qëndrojmë me çmime më të mira në rajon, duke filluar nga 1200 euro vendi i parë, e duke rënë më poshtë deri në vendin e 10 për të dy gjinit. Shpërblime ka edhe për kategorinë e veteranëve, pastaj edhe vrapimin në 5 kilometra meshkuj dhe femra. Ndërsa vrapimin në 2 kilometra ka shpërblime modeste, por edhe aty pjesëmarrja është për fëmijët e vegjël ndër moshën 16 vjeç. Po ndryshojmë pak temën. Si është gjendja e sportit atletikës në Kosovë për momentin? Po para se të ndryshoj temën, vetëm desha të them edhe një gjë që kemi shumë personalitete të vendore dhe ndërkombëtare që janë paraqitur të garojnë në këtë garë, duke filluar nga kryeministri i shtetit zotëri Haradinaj, pastaj edhe nga kryeparlamentari zotëri Kadri Veseli dhe shumë përfasues të zyrave të akredituara këtu në Kosovë, dhe presim që nesër të ketë jo vetëm sport, por edhe arktim në këtë garë. Ndërsa sa i përket pyetjes suaj që ku është atletika sot në Kosovë, do të thotë ne nuk do të thotë që federata jonë identifikohet vetëm me vrapimet e rrugës, në këtë rast me gjysmë maratonën. Por ka qenë gjysmë maratona ajo që ne jemi munduar ta identifikojmë veten në arenën ndërkombëtare për shkak të bllokadës që kemi patur për 24 vite. Dhe pas ndërkombëtarizimit të sportit të atletikës, atëherë federata normal që edhe më herët ka filluar të përgatitet për ato dyrë kur të hapen, dhe ne qëndrojmë mjaft mirë në rajon, do të thotë jemi në mesin e medalistëve në Ballkan. Është një përparësi që atletika paraqitet kudo në kampionate evropiane, botërore dhe lore olimpike. Vetë sporti është i tillë, atletika si mbretëreshë e sportit, do të thotë i lejohet pjesëmarrja në këto gara, edhe nëse nuk ka norm. Do të thotë dy atletët më të mirë mund të shkojnë në kampionate evropiane, botërore dhe lore olimpike, pa marrë parasysh e kanë normën apo nuk e kanë. Është një përparësi për ne që mund të paraqitemi në çdo garë. Mirë, për të fituar medalje evropiane dhe botërore në atletik është shumë më vështirë se sa në sportet tjera, por ne qëndrojmë mirë e thash në garat ballkanike, ku kemi medalje ballkanike jo vetëm një herë, por në çdo kampionat ballkanik ku ne paraqitemi, kthehemi edhe me medalje. Gjendja e infrastrukturës në për atletikën e Kosovës si është? Po kjo është problemi kyç, dhe problemin e parë që ne kemi patur deri në vitin 2015 ka qenë ndërkombëtarizimi, ndërsa problemi kyç tani është infrastruktura.
është i vetmi stadion në Kosovë, stadioni Adem Jashari në Mitrovicë, i cili shteg është i dëmtuar dhe pritet të rinovohet. Do të thotë janë procedurat e prokurimit, so kemi ne informacione si federat, dhe ai shteg pritet që këtë vit të rinovohet dhe dhosh zotit të bëhet i aftë për gara ndërkombëtare. Dhe llogaritë me një shteg të tillë të mbahet e tër Kosova për me tregu me prit rezultat është pak ma problem në qo se gjdo klub, gjdo qytet, ku ka atletik, nuk e ka një shteg të atletikës, është pak problem të presim rezultatën e të gjitha disiplinat. Ne mund të tregojmë të mirë në disiplinat mesme apo më të gjata, për arsye se mund të punojmë edhe pa e pastor gjithë infrastrukturën për cilëse, sepse edhe atletet që vinë nga disa shtete afrikane nuk do të thotë që kanë infrastrukturë aqë shumë të mirë, mirë po ata kanë disa përparësi më shumë se ne, kanë edhe gjenë trashëgime për shtigje të gjata, por unë besoj që Ministria me hapat që i ka marrë në kohët e fundit, do të thotë e ka kthyer fokusin nga sportet individuale, nga atletika konkretisht, ku pritet shumë shpejt të renovohet ai shteg, por janë në procesë sipër. Edhe disa shtigje të atletikës është në Malishev, një shteg atletikës i nisur, i filluar, bazamenti me asfalt është përfunduar, edhe në atë shteg pritet të përfunduohet pjesa e tartanit, dhe janë disa shtigje ndimse të vogla, të themi sa për stërvitje në Gjilan, në Kamenic, është një shteg në pjesën verjore në Zëbin Potok, por atë nuk mund të shfrytëzojmë ne, po shpresojmë që në të ardhmen në shumicën e qyteteve, sidomos në qendrat e mëdha, të paktën të jetë nga një shteg i atletikës sa për proces stërvitor. Ndërsa për gara është e domosdoshme që kryeqyteti, qendra Prishtina ta ketë një stadion të atletikës dhe atë ndarës nga futbolli, pasi që është problem me një stadion të njëjtë të mbahen garat edhe në atletikë edhe në futboll. Harrova ta përmend që edhe në stadionin Fadil Vukri, këtu afër jush, është një shteg i atletikës, një teren, me thonë, sa për stërvitje, por që nuk ka patur mundësi teknike që ai shteg të jetë i gatshëm për gara për shkak të metrave që nuk janë të sakta dhe nuk ka patur hapsinë. Adrian, na jep një mesazh për fund për ata që dëshirojnë të jenë pjesëmarrës dhe na tregove më herët që është edhe në mënyrë online. Një mesazh për fund për ata që dëshirojnë që përmes mënyrës online të jenë pjesëmarrës në gjysmë maraton. Po kjo ka qenë e mundur, ne edhe pse bëjmë mënyrën fizike, do të thotë paraqitja mund të jetë mënyrë elektronike, por edhe për cilë, do thotë tash në qovë se nesër ata që nuk kanë mundur për arsye të ndryshme të garojnë, ata mund të dalin të apërcilin gara në qovë se gjysmë maratona ka lën, ka shtëpit e tyre, ka dyqanet, ka punishtet e tyre, sepse kjo do të përshkon tri qytete, do më Prishtin, Fush Kosovë, Bilic dhe Anasiltas, dhe shumë qytetarë, edhe nëse nuk garojnë, mund të ndimojnë këtë garë në mënyrat të ndryshme duke përkrahur të pakten moralisht. Ndërsa mund të apërcilën edhe në përmes medjave të ndryshme, dihet që Radio Televizioni Publik i Kosovës është sponsor medial, aty mund të apërcilën direkt këtë ngjarje duke filluar para orës 10, sepse në 10 startën gara, deri në ora 13:00. Adrian, faleminderit që ishte pjesë e misionit tonë. Faleminderit juve. Ishte kënaqësia jonë. Faleminderit.